Një 28 vjeçar shqiptar i identifikuar si Denis Loka ka mbetur i plagosur për vdekje gjatë një sherri mbrëmjen e djeshmën anthjen. Autorët dyshojnë se janë dy vëllezrit Denis dhe Aleksandër Loka, përkatësi 17 vjeç dhe 19 vjeç, që rezultojnë të jenë edhe kushurinë të viktimës. 28 vjeçari është gjetur i mbuluar me gjak nga efektive të policisë rrugore greke pranë një kryqëzimi dhe shnisur drejt spitalit me ambulancë, por fatkeqësisht nuk ka arritur të mbijetojë për shkak të një plage që ka marrë me thikë në qafë. Krimi rëndodhi pak para mesnatës së të hënës në lagjen Kipseli, teksa dy vëllezrit e kanë goditur me thik kushurinë e tyre pasi janë përleshur më të siç dallohet edhe në këto pamje. Pasi kanë kryer krimin, ato janë larguar menjëherë nga vendi i ngjarjes, por janë vetëdorzuar rreth një ore më pas. 17 vjeçari ka treguar në polici se ka qenë ai që ka plagosur për vdekjen 28 vjeçari, ndërsa vëllai i tij, 19 vjeçar, ka patur rolin e bashkëpunëtorit, pavarësisht se në vend ngjarje policia i gjeti dy thika. Mediat greke raportojnë se dy vëllezrit kishin lënë një takim me 28 vjeçarin, i cili kishte ardhur së fundmi në Greqi nga Shqipëria, pasi kanë pretenduar se kur kanë qenë fëmijë, janë abuzuar seksualisht nga kushuriri i tyre.